Zbulohen dy laborator të prodhimit të kriptomonedave në Shijak dhe vije në pranga 3 persona, ndërsa shpallën në kërkim 4 të tjerë. Operacioni koduar CryptoFarm u zhvillua nga njësia për hetimin e krimeve kibernetike në bashkëpunim me policinë e Durrësit. Në sajt e hetimeve, rezultoi se 3 të arrestuarit në bashkëpunim me njëri tjetrin dhe me personat e kërkuar kanë ngritur 2 struktura për prodhimin e kriptovalutave, të cilat krijohen me anë të futjes dhe ndryshimit të dhënave kompjuterike në pajisje elektronike, duke krijuar përfitime monetare përmes shmangjes së procedurave ligjore në lidhje me detyrimet ndaj shtetit. Një strukturë ishte ngritur në fshatin Pjesë të Shijakut, ndërsa tjetra në fshatin Flak. Policia arrestoi në flagrancë një 26 vjeçar dhe një 36 vjeçar nga Tirana, si dhe një 23 vjeçar nga Lushnja. Janë sekuestruar 631 copa isi elektronike për prodhimin e kriptomonedave, 630 panele diellore, 360 pajisje elektronike për sigurimin e vazhdueshëm të energjisë elektrike, 71 pajisje kompjuterike për procesimin e të dhënave, pajisje elektronike për shpërndarjen e internetit, pajisje kompjuterike, si dhe dokumenta të ndryshme të subjekteve, fatura financiare e të tjerë. Policia vlerëson se shuma parave për të krijuar këtë aktivitet për llogaritet në 1 milion euro. Policia në bashkëpunim me prokurorin po punojnë për zbardhjen e plotë të këtij aktiviteti kriminal, evidentimin dhe kapjen e personave të tjerë të implikuar në këtë çështje.